I vërtet më shumë se vërteta, idealist më i fort se çdo ideal, dinjitos më i denjë se vetë digniteti, ky ishte në rrugë. Një figurë e hekur artistike, shoqërore, bashkëkortore dhe prindërore. E përlotur në skenë vajzat e madhit Mirushka Bashi, tërhoqi titullin qytetar nderi, me të cilin bashkia e Durrësit vlerësoi aktorin e mirënjohur në 76 vjetorin e lindjes. Bashkia e akordoi pas vdekjes aktorit të madh titullin për kontributin e tij në skenën e teatrit dhe filmin shqiptar. Njëri prej artistëve më të mëdhenj shqiptar, i cili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në artin dhe kulturën e kombiton. Mirushka është ndarë fizikisht me ne, por ai është i pavdekshëm në sajtë të artit të tij. Ndaj sot në ditën e lindjes të këtij aktori të madh, ndihemi privilegjuar që të shpallë para jush vendimin e Këshillit Bashkiak për dhënien e titullit qytetar nderi të Durrësit, një figurë kryesore të artit shqiptar. Gjatë ceremonisë zhvilluar në teatrin Aleksandër Mojsiu, aty ku Mirushka Bashi hodhi hapat e parë dhe nisi karrierën e gjatë artistike, familjarët, miqtë dhe kolegët patën mundësi të ndjekin të plotë intervistën e fundit që ai dha pak para ndarjes nga jeta. Kam pritur rezultatin. Rezultati qytetërisht ishte i tillë që më dha të drejtën që unë të bësha pjesë një kursi në vitin 1966. E kujtoj ashtu të qeshur, ashtu karizmatik, ashtu të gjithë dashuri, dhe më thënë ai përçonte dashuri në çdo pore. Vëllai Mirushka Bashit, Kutim Kabashi tregon me slotësh dashamirësinë e madhe që populli i Durrësit tregoi për aktorin e madh. Populli i Durrësit për 23 vjet e ka duar të kitë Mirushi me zemër dhe Mirushi shkoi atje ku është. Dhe kjo ka qenë bashkë me talentin, punën, ekipin tjera thonë të Mirushi, regjizorit. Aktori mirë njohur i teatrit dhe kinemas shqiptare, Mirushka Bashi ndroi jetë më 5 dhjetor 2023 në moshën 75 vjeçare. Ai është cilësuar si një nga interpretuesit më të mëdhenj të poezisë në Shqipëri. Mirushka Bashi ka lënë një kontribut të madh në filmografinë shqiptare, ku numërohen rreth 100 role në teatr dhe filma.